TV Studio Sprint, nisim me një komunikim me trajnerin e futbolit Bledi Shkëmbi, kapiteni legendari Korçarëve, natyrisht një njohje e vjetër dhe një njohje simpatike e miqësore shumë kolegëve dhe futbolit shqiptar. Përshëndetje Blendi. Përshëndetje Gerti, faleminderit për ftesën. Atëre, edhe në këto kushte, natyrisht komunikimet janë të shpeshta në këtë mënyrë, por nga përvoja jote, ajo që ishte interesante të desha të pyes, le të themi me një rikthim të shpejtë kampionatit, kam përshtypjen që le të themi cilësia do të bjerë dhe intensiteti normalisht nuk do të jetë si në një situatë normale. Po patjetër, mendoj që është do jetë pak e vështirë. Fillimi i kampionatit do jetë i vështirë sepse kjo pauze gjatë për të gjithë nuk është e mirë, sidomos për futbolistët, mendoj që javët e para do të jenë ato që do duket ky ngërçi i këtij pushimi të gjatë, por mendoj që pas disa ndeshjesh shumica e futbolistëve do të rimarin atë formën e tyre më të mirë dhe mendoj dhe shpresoj që do të vazhdojmë të shikojmë një kampionat të mirë, një kampionat të fortë deri në ndeshjen e fundit. Si Blend, si ishte futbollist, natyrisht edhe si trajner, kam përshtypjen që skuadrat duan shumë më tepër, duan edhe atë kohë mjaftueshme përpara rikthimit të garës, qoftë edhe 3 ditë, qoftë edhe një javë, për të bërë atë stërvitje në fushë, sepse i bie të futet një skuadër pa nxemje. E vërtet, Gerti, unë mendoj që ajo kohë e mjaftueshme do të lihet nga federata, pra mendoj që programi do të jetë i rregullt, mendoj që minimumi 2 javë, 2-3 javë do të lajmërohen ekipet për të përgatitur, sepse kjo duhet të jetë gjë më normale që duhet të bëhet. Dhe siç e thash, pavarësisht këtyre 2 apo 3 javëve, ato 3-4 ndeshjet e para mendoj që do të shikojnë probleme, çdo ekip mendoj që do të hasë probleme, çdo lojtar individualisht do të hasë probleme, por e thash që janë edhe gati 13-14 ndeshje duke futur edhe kupën, që çdo lojtar ndeshje pas ndeshje do të marrë formën e tij më të mirë. Sipas këndvështrimit tënd, kjo situatë kë ka favorizuar më shumë, kjo pauzë më shumë se një mujore, le të themi kryesuesit apo skuadrat që nuk po gjenin dot formën deri në momentin normal të ecurisë kampionatit? Gjithë në qovë se e kemë vërre, për mua unë asë njërë nuk jam ankuar dhe mendoj që kjo situatë është e njëjta për të gjithë. Pra nuk mendoj që ka ndo një ekip që ka favorizuar apo jo favorizuar. Mendoj që të gjithë do të nisën të barabartë dhe në fund kampionatit se cili vëndi që do të kapë atë do të meritoj, për mendimin tim. Dhe kjo pauzë e ka riskun Blend apo varet nga stërvitjet individuale, e ka riskun e dëmtimeve, thjesht në letemi individuale të çdo sportisti, dëmtime që mund qëllojnë për shkak të një pauze të tillë, të kësaj ndërprerje? Tani, ne mendojmë nga ana profesionale, unë personalisht mendoj që nuk ka sot futbolist që ta lërë veten deri në atë pikë sa të mos stërvitet vetë, pra kur të filloj stërvitja apo kampionati tjetë në sidomos nga ana fizike tjetë të zero, unë mendoj që nuk ka nga këta futbolist, me sa ndjeki, me sa shikojmë të gjithë mundohen të pregatite në mënyrën e tyre dhe e thash edhe më sipër që pavarësisht nga stërvitjet individuale, ato 2-3 javë me stërvitje me ekipin, që mund t'ju lërë Federata Shqiptare, mendoj që do të jenë shumë determinante për të arritur edhe një herë për të rrisjellë futbollistët në formën më të mirë. Në formën më të mirë. Është diskutuar shpesh, është opsioni i fundit që mbetet federatës, por le të themi kjo në varësi të rikthimit dhe të situatës, edhe pse shpresojmë që të jetë sa më e shpejtë, por titulli do të diskutohet në fush, po le të themi majoranca e përjashton faktin e një titulli në tavolinë që mbetet opsioni i fundit. Ja, unë nuk mendoj që do të jepet titull në tavolinë, mendoj që Tirana po bën një kampionat shumë të mirë, është në rrugën e dur, Kuksi mendoj është rivali i kryesor, por personalisht pa tjetër që edhe unë do të doja që këtë titull duhet vendoset në fush. Me sa kam lexuar dhe kam dëgjuar komplimenta edhe Tiranës, sepse edhe shumë futbolist apo trajner apo klubi i Tiranës
Duan dhe ata të njëjtën gjë që këtë titull duhet vendoset në fushë dhe kjo është për të përshëndetur. Mirë, dhe për ta mbyllur, Shkëmbi, nuk është tërësisht në dorën tënde, aq më tepër në dorën tonë, por sezoni i ardhshëm, le të themi në një normalitet kur do të nis ai, do e shoh Shkëmbin në një pankin superiore apo në një pankin jashtë Shqipërisë? Sezoni i ri mendoj dhe që do të jem përsëri trajneri i një ekipi në superiore. Sërish trajneri një ekipin superiore, kjo përbën lajmë. Blend, falemderit. Falemderit. Falemderit ishi me kapitenin e Skënderbeut legendar të kupave të Europës, të shpërthimit dhe të një marë.